Është konfirmuar edhe një rast tjetër i variantit Delta, ndërsa pacienti është në spitalin e Velesit, po ashtu priten rezultate edhe për 4 pacient të tjerë. Kështu njoftoi ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe. Këto pacient, siç tha ministri, nuk dihet nëse kanë udhëtuar jashtë shtetit. Të njëjtit, siç tha ai, nuk kanë qenë të vaksinuar. Ditën e djeshme është konfirmuar edhe një rast me lojnë Delta, ndërsa sot priten rezultatet edhe për 4 të tjerë. Që të katërt janë duke u trajtuar këtu në Shkup, nësa njëri prej tyre ka pasqyrë më të rënd klinike dhe është në një aparat respirator, të tjerët janë në gjendje të qëndrueshme. Nëse vërtetohen edhe këto 4 raste, do të bëhen 8 raste në vend që nuk kanë lidhshmëri me njëri tjetrin. Lidhur me fëmijët që kërkuan ndihmë mjekësore në spitalin e Gjevgjelis, ai tha se nuk ka vend për panik dhe nuk ka lidhje me COVID-19, por është thjesht një virus infektiv. Завърши цілосно увидот со сите направени анализи. Ka përfunduar kontrolin në tërësi dhe janë bërë të gjitha analizën nga strishot. Bëhet fjalë për virus infektiv. Tani jemi duke bërë analizat nëse ka lidhje kjo me COVID. Për këtë të çdo fëmijë kemi bërë test serologjik, se nëse kanë prezencë të antitrupave, për shkak se nëse kanë kaluar virusin pa ndonjë simptom. Numri i personave të infektuar me variantin Delta ka shkuar në 11. Autoritetet shëndetësore në Maqedoninë e Veriut do ta shqyrtojnë mundësinë që ata që nuk pranojnë të vaksinohen, shërbimin shëndetësor për COVID-19 nuk do ta kenë falas. Këtë mendojnë ta fusin në funksion nga muaji shtator. Ministri Filipçe tha se deri atëherë theksi do të jetë në fushatën mbi rëndësinë e vaksinimit të popullatës. Deri dje janë vaksinuar 408.953 qytetarë, ndërsa numri qytetarëve të vaksinuar me 2 doza është rreth 250.000.